Shoqata Humanitare Bereqeti, për mes degës e saj në Mitrovic, ka shpërndar pako ushimore dhe higjenike për 100 familje të cilat po përbalen me kushtet të rënda ekonomike. Bereqeti me donator nga shoqëria civile u doli në ndim me gjera elementare që o në vajitë gjitho familje, por që për shkacet e ndryshme, këto familje kanë të pa mundur të sigurojnë ato. Armand Hajiu, aktivisti i Bereqetit në Mitrovic, vlerëson lart edhe kontributin e shoqërisë civile me të cilët kanë bashkëpunuar në disa aktivitete për t'u dalë në ndihmë familjeve në nevojë. Sot Dega e Bereqetit Mitrovic ka realizuar një aksion humanitar në bashk në bashkëpunim me shoqërinë civile të cilët kanë marrë një aksion të gjerë duke mbledhur mjete financiare për të ofruar 100 pako ushqimore në vlerë rreth 60 euro. Andaj në bashkëpunim me imamët zonës kemi mbledhur dhe kemi koordinuar listat në familje më nevojtare në qytetin tonë, të cilat i kemi vlerësuar se janë të tilla. Andaj së bashku me aktivistat e degës kemi bërë shpërndarjen e tyre në këtë ditë. Ky grup i shoqërisë civile që kanë organizuar me vetë iniciativë që nga fillimi i pandemisë na kanë ndihmuar disa herë rrodhase në mënyrë që të zbusim gjendjen e varfërisë në qytetin tonë. Në anën tjetër, udhëheci si Bereçeti Xheladin Fazliu Sot se kjo shëqat po bënë përpjekje maksimale që gjatë kohës së dimrit dhe situatës pandemike të ndihmojë familjet në nevojë me produkte ushqimore, higjienike, si dhe me dru për ngrohje. Po duke pasur parasysh që jemi në këtë stinën e dimrit, po edhe gjithashtu është edhe ko pandemie dhe është vështirësu jeta e njerëzve të cilët nuk janë me kushte të mira, qoftë edhe jashtë tyre, qoftë edhe jashtë dimrit, po edhe jashtë pandemisë dhe ne po mundohemi të jemi afër këtyn e familjeve qoftë me dru për ngrohje, qoftë edhe me ushqimore për edhe me veshëmbatje. Dhe aktivitetet tona, falë bëmirzve, falë njerëzve të vëlletit mirë që ju kanë ofru shëqatës bereqeti, ne po vazhdojmë bashkarish me koordinatorët tonë të cilët mjërë vullnetare, krymë këtë punë që t'jemi sa ma afer në vojtarve, edhe t'i kalojmë këtë sfidat të cilat po përbalët, edhe po edhe qytetet tona banorët e, e Kosovës, por edhe në barë globi. Bereqeti gjatë stinë së dimnit, për mes donatorve të ndryshëm, bën përpjekje maksimale për t'ju dalë në ndim familjeve në nevoj me produktet të ndryshme. Të shtunën në Ferizaj, u dhurua donacion për spitalin e Ferizajt në vlerë të mbi 5.000 eurove për barna të lishtës esenciale për trajtimin e pacientve të infektuar me COVID-19.